Edhe për Bali janë në Hage, ish komandantëve të UÇK-së është kthyer në temë debatin në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Ministri i Jashtëm i Serbisë Ivica Dačić ka përmendur ministres së jashtme të Kosovës Donika Gërvalla një deklaratë të disa viteve më parë, kur ajo ishte deklaruar se do të depononte dëshmi kundër Hashim Thaçit dhe të tjerëve në gjykatën speciale. Në vitin 2017 keni thënë se do të dërgoni material kundër Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit, të cilët i keni pasur rival politik. 10 vjet më parë un kam nënshkruar veshje me Hashim Thaçin, ku është ai sot? Pse nuk kemi unë ose Vučić të akuzuar për përgjegjës për diçka, sepse nuk kemi marrë pjesë në diçka, ndërsa ju po, madje Dačić ka shprehur falënderimin për këtë pikë drejt krye diplomatës kosovare. Faleminderit që na ke ndihmuar për të akuzuar Thaçin dhe Veselin për krime lufte, ka vazhduar ai. Duke replikuar me Dačić në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, Gërvalla i ka thënë atij se nga fjalimi mund të shihet se Serbia është po ajo e vjetra. Ju sa po treguat se përse njerëzit ju kanë thirrur Slobo i vogël, pra për shkak të shefit dhe heroit tuaj. E vërteta dhëmb, me ju Serbia nuk është në rrugën europiane. Ministra e jashtme e Kosovës, Donika Gërvalla, i ka sugjeruar Ivica Dačić që të mos lexoj vetëm titujt, pasi ai ka përmendur deklaratën që do të depononte dëshmi kundër Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit në Hagë. Gjykata speciale është themeluar nga Parlamenti i Kosovës, është vendim për të jetuar krimet e dyshuara. Ata që mbrojtën shtëpitë dhe qytetarët nuk janë terroristë. Është e vërtetë se Thaçi është në Hagë, kur ai dhe të akuzuarit e tjerë do të dëshmojnë se UÇK-ja dhe ata janë të pafajshëm. Ndërsa përfaqësuesi i Rusisë kritikoi ministren Gërvalla për deklaratat e saj lidhur me luftën në Ukrainë, duke thënë se kjo nuk është çështje e Prishtinës, ndërsa tha se ka një tentim të vazhdueshëm për largimin e serbëve nga Kosova. Qëndrimi i Rusisë për Kosovën mbetet i pandryshuar, zgjidhja duhet të jetë në interesin e Beogradit dhe popullin serb dhe duhet të miratohet nga Këshilli i Sigurimit, ka thënë ai gjatë fjalimit të tij, dhe ai përmendi gjykimin e ish-liderëve të UÇK-s së Kosovës në dhomat e specializuara të Hagës. Ai tha se shpreson që këta kriminal, siç i konsideroi ai, të ndëshkohen siç e meritojnë dhe që gjykata e Hagës nuk do të përsërisë gabimet katastrofike të Tribunalit të Hagës për ish-Jugosllavinë.